Kryetarja e Bashkisë Durrësi, Demirjana Sako, ka zhvilluar një takim me drejtuesen për qeverisjen vendore dhe sektorin e shëndetësisë në ambasadën zviceriane Chantal Nikit. Në këtë takim u fol lidhur me bashkëpunimin e mundshëm midis Bashkisë Durrësi dhe qeverisë zviceriane e konkretizuar sidomos me projektin Bashki të Forta. Ky projekt ka dhënë kontribut të vlefshëm në përmirësimin e shërbimit të ofruar në arsimin parashkollor, ku vlen të theksohet ofrimi shërbimeve psikosociale për fëmijë të moshës 3 deri në 6 vjeç, fuqizimin e rolit të këshilltarëve të këshillit bashkiak dhe menaxhimit të integruar të mbetjeve urbane. Kryebashkiakja Sako deklaroi se Bashkia Durrësit ka patur dhe të vazhdojë të ketë një bashkëpunim të frytshëm me projektin Bashki të Forta, i cili ka qenë një partner i denjë në këtë sektor. Përfaqësuesja e ambasadës zviceriane, Chantal Nikit, deklaroi se partneriteti me Bashkinë e Durrësit ka qenë mjaft i mirë dhe këtë e konfirmon vizita e saj. Më pas, me pjesëmarrjen e prefektit të Durrësit, Zotit Ronald Nasto, drejtoreshës ekzekutive të shoqatës për autonomi vendore Adelina Farici, përfaqësues të ambasadës zviceriane dhe përfaqësues të projektit Bashki të Forta, ka zhvilluar një takim pune lidhur me mbrojtjen civile, duke diskutuar sfidat e pushtetit vendor dhe mundësitë e përmirësimit të këtij shërbimi në nivel lokal. Në fund të vizitës, kryebashkiakja Sako, përfaqësuesit e ambasadës zviceriane dhe projektit Bashki të Forta vizituan kopshin 7 marsi, ku u njohën me infrastrukturën e arsimit parashkollor në Durrës, ku ndër vite është investuar për krijimin e standardeve bashkohore me ndërtimin e shumë kopsheve të reja, rikonstruksionin e kopshteve ekzistuese dhe përmirësimin e këtij shërbimi.